Pas administratës doganore edhe ajo tatimore është përfshirë nga ethet e lëvizjeve, kryesisht të drejtuesve kryesor. Burime konfidenciale nga drejtoria e përgjithshme pohojnë se ish-drejtori kontrollit tatimor Adem Rrenga, i njohur si një krah i fortë i ministrit të financave Ridvan Bode, është larguar nga ky post duke marrë drejtimin e drejtorisë së borxhit. Në vend të tij është emëruar Fredi Meto, një eksponent në administratën tatimore, i cili më parë ka punuar në degën e Durrësit, por edhe tek drejtoria e VIP-ëve. Adem Rrenga ka qenë një shok shkolle i ministrit Bode, por njëkohësisht ai është etiketuar nga sipërmarrësit si gogoli biznesit për shkak të mënyrës së tij të komunikimit me subjektet private. Sipas burimeve thuhet se ankesat e kompanive për kontrolle dhe vjelje të detyrimeve me forcë kanë qenë të shumta në drejtim të zotit Rrenga. Kjo duket se ka qenë edhe një ndër arsyet e largimit të tij nga posti drejtori të kontrollit. Rrenga është paditur nga një kompani italiane që operonte në librazht për abuzime detyrën, por njihet edhe si firmëtari gjobës prej 13 milion euro ndaj Top Medias. Por edhe drejtori tatimeve të Tiranës, Artim Biraci, është larguar nga ky post për t'u zëvendësuar nga Ismail Muca, një person me pa kontribut në administratën tatimore. Mësohet se dega e tatimeve Tiranë nuk ka patur performancë të mirë në mbledhjen e të ardhurave, duke mos realizuar jo vetëm planin, por edhe duke mos arritur shifrat e një viti më parë. Sipas po të njëjtave burime, emërimet dhe shkarkimet mësohet se do të kulmojnë në muajin shtator.